Pallati I Sportit Ramazan Njala I Durrësit, dikur një krenari e të gjithë shqiptarëve, sot është në ditët më të zymta të historisë së tij. Mjafton të shohësh tavanet e këtij pallati për të kuptuar qartazi nivelin e degradimit dhe të indiferencës që autoritetet e klubit shumë sport të shteuta kanë treguar në drejtim të tij. Dikur një arenë edhe e sportit ballkanik apo europian, në kohët e arta të Dinamos dhe të Kombëtarës së Shqipërisë në volejboll, sot ky pallat ka marrë pamje të mjerueshme. Mungesa e vizionit, e dëshirës dhe mbi të gjitha e profesionalizmit ka bërë që ky pallat të jetë gjithnjë e më larg historisë së artë që dekadat i rezervuan që nga ndërtimi I tij. Këto tavan nuk dihet se sa kohë ka në këtë gjendje, e mbi të gjitha askush nuk e di me saktësi se edhe për sa kohë të tjera ato do të qëndrojnë kështu. Në vend që energjitë e drejtuesve të klubit shumë sport të shteuta të orientohen drejt zhvillimit, ato po orientohen për fat të keq drejt shkatërrimit, duke hequr trajnerë të suksesshëm dhe duke mos ndrequr punët që këtu po shkojnë dita ditës keq e më keq.